që qua kam të ndë në hapjet programi, zonja dhe zotri, java e bibliotekës po bëhet çdo vit më interesante. Ne këtë vit kemi zgjedhur të flasim me drejtoreshën e koleksioneve dhe bibliotekave të veçanta, nga biblioteka e kolegjeve të Claremontit, zonjën Carrie Marsh. Mirëmëngjesi, good morning. Good morning, thank you. Edhe zotri Besim Kokollari, I cili I ndihmon zonjës Marsh, por sot do ta luajë edhe një rol të rëndësishëm të gjithë përkthimi I kësaj bisede. Mirëmëngjesi zotri Kokollari, mirë se erdhët. Zonja Marsh, fillimisht faleminderit që keni zgjedhur programin e mëngjesit jeni përpara teleshikuesve tan. First of all, thank you for coming in the morning program of RTK to appear in front of our viewers. Dhe sigurisht do të na folni sot me shumë kënaqësi siç edhe përpara bisedës që bëm, përpara se të futeshim në transmetim. Duhet të keni një kënaqësi e veçantë që jeni në Kosovë. Si po ndjeheni gjatë këtyre ditëve në javën e bibliotekës? It seems that you are having a good time in Kosovo. How do you feel during the library week in Kosovo? It's been very rewarding to meet the librarians, to meet the some of the cultural ministers and that sort of thing. I've greatly enjoyed it. This is my first time here, and so exceeded all of my expectations. Jam shumë e kënaqur që kam takuar bibliotekar, disa nga persona nga individ nga Ministria e Kulturës, të ka qenë hera e parë që jam këtu në Kosovë dhe I ka të kaluar gjitha pritjet e mia që kam pasur për Kosovën. And I'm very pleased and heartened by the passion and dedication of everyone to books, libraries, and saving rare books especially. Dhe më vjen shumë mirë për përkushtimin e bibliotekarëve këto, secilit individ për përkushtimin e tyre, për librin, për materialet e rralla, për ruajtjen e tyre. Kjo në fakt është shumë e mirë dhe shumë interesante dhe mua më pëlqen shumë sepse kur të vinë të huaj dhe të thonë fjalë të mira, kaq të mira për ne këtu, atëherë neve na rritet edhe optimizmi për jetën sigurisht. It's very good when we hear from especially a foreigner about good words about Kosovo and we became more optimistic. Well, it's very sincere. Sigurisht ishte shumë e sinqertë. Në fakt, kam dëgjuar dhe kam parë, kam lexuar gjithashtu se keni vizituar edhe qytete të tjera përpos Prishtinës, përpos bibliotekës kombëtare në Prishtinë, keni vizituar Prizrenin, me cilin jeni befasuar për bukurinë që ka ai qytet, sigurisht keni vizituar edhe qytetet e tjera dhe biblioteka të tjera, besim mund t'ja përkthesh, dhe me çfarë përshtypjesh jeni ndarë? So I heard and I read that you have visited also other towns and cities in Kosovo and other libraries besides the National Library like Prizren, that you said that you were impressed by the beauty of Prizren. So what are your impressions in general about what have you seen so far? Well, I think I've already mentioned that I'm I have so much respect and admiration for the librarians that take care of these materials, that are out in their communities trying to identify what might be out there in homes and in other areas that no one knows about, and their real dedication to making these things safe, secure, and making sure that they're available for future generations. Pa, kam cegur se kam qenë shumë impresionuar lidhur me përkushtimin e bibliotekarëve, bibliotekave për përpjekjet e tyre për të identifikuar këto materiale të vjetra të rralla në shtëpitë ndryshme private e tjera në mënyrë që të identifikojnë dhe të sigurojnë një lloj shtëpie, një vend të sigurt për të ruajtjen e tyre për gjeneratat e ardhshme. Kalifornia është shumë larg dhe sigurisht Claremonti është shumë larg prej nesh. Duhen orë të tëra për të shkuar e për ta parë, por biblioteka e koleksioneve të veçanta e cila është puna juaj e përditshme. Të duhet jetë një punë interesante, ju jep gjallëri për jetën, si I ruani, si trajtoni këto dokumente? Experience, how do you treat and how do you preserve those documents? Very carefully. You know, there are so many similarities between my situation and the situation here. Libraries function by and large in the same way. It's all about the support of our administration and the resources we have to do our work. Pra ne trajtojmë me shumë kujdes dhe ka shumë ngjashmëri mes bibliotekave të Claremontit atje dhe bibliotekave këtu dhe varet mjaft shumë nga administrata, nga buxheti për të trajtuar këto materiale. Ku dallojmë? Ku kemi pikat e përbashkëta dhe ku dallojmë? What are the differences between your library and the libraries that you have seen here, and Sure. what do we have in common? I think one of the main differences of my library to the libraries I've seen so far is I work in a library that is shared by a consortium of 7 colleges. So my main user base
are students, faculty, and community users as well. And the faculty are very proud of the library. They use it very heavily, and even better, they bring their students in. And we work together to teach those students how to use library materials, whether they might be special collections or they might be online materials, to use them, to understand how to use them effectively in their own research. Pra një dallim që e kemi mes bibliotekave që kam parë deri më tani. Këto është se unë punoj me një bibliotekë që është konsorcium i 7 kolegjeve në Shtetet e Bashkuara dhe kryesisht lexuesit apo përdoruesit e bibliotekave atje janë student dhe profesor. Dhe profesorët atje janë mjaft përkushtuar që të sjellin edhe studentët dhe ne ju ofrojmë koleksionet e veçanta, por edhe materiale që janë online, elektronike, dhe i mësojmë ata që se si të përdorin ato materiale. Ja të kemi tek online dhe mënyra elektronike i qasjes në libra. Ju sigurisht ke një bibliotekë në shtëpi? Po flas për në shtëpi. So we talked a little bit about online resources and so on. She wants to know if you have a personal library at home. Sa ditë ka biblioteka? I think most libraries collect books. Shumica e bibliotekave mbledhin libra. Sa ditë ka biblioteka e zonjës Marsh? Personale? Personale. Your personal library? Do you have a library at home? I do. I collect, well, I think I collect certain authors. I collect books about knitting and hobbies, that kind of thing. I have a special little collection that I acquire materials about a certain group of writers and artists in England between about 1900 and 1940. So Virginia Woolf and her family and so on. So they're sort of very narrow focused subject area. Pra mbledh materialet ndryshme, ka edhe përthurin dhe qepje tjera materiale që i mbledh, po është interesuar për një koleksion veçantë lidhur me Britaninë e Madhe, Virginia Woolfit 1900-1940-50. I also collect cookbooks. Autorë të ndryshëm. Dakor, keni folur edhe për digitalizimin e këtyre materialeve në i ligjeratat që keni mbajtur ditën e martë në Mosgaboj këtu në Prishtinë, por edhe dje në qytetin e Prizrenit. Si është pritur? Sepse kemi pak ngecje në këtë drejtim ne. On Tuesday and probably yesterday in Prizren, you talked a little bit about digitization of these rare and old materials. How was it received by the audience? Because here in Kosovo we lack a little bit in terms of digitizing rare and old materials. I think that the librarians especially are very receptive to these ideas, but I think like all librarians we worry about finding the resources to do that, finding the time to do it when we have so many other overwhelming responsibilities. I think we worry a little bit about once we digitize and we put these materials on the web, on the World Wide Web, what happens next, and also will people understand the material in the digital form versus the actual manuscript or printed book or document. So it's complicated, but I think it's something that we have to do. I mean, it's just very, very important that we provide the widest access as possible, and that means online. Pra bibliotekarët përgjithësi mirëpresin këto ide dhe janë për këto ide për shkak se është punë e tyre. Mirë po, ne si bibliotekarë shqetësojmë sa i përket buxhetit. Gjithmonë buxheti problem. Për shkak se ka një kost të lidhur me digitalizimin e materialeve, ndërsa hapi tjetër i shqetësimit tonë është kur i vendosim në mënyrë elektronike online këto materiale, pastaj shqetësohemi nëse lexuesi, nëse përdoruesi i kupton ato materiale që janë pak më ndryshe se sa materialin po ta kenë në dorë materialin fizik. Unë kam shumë shka për t'ju pyetur lidhur me javën e bibliotekës, sepse janë organizuar aktivitete të ndryshme gjatë kësaj jave, sikurse edhe viteve të shkuara. Do të ketë një manifestim në Xhilan, një organizim në Xhilan, dhe me nesër përfundon ceremonia e javës së bibliotekës për vitin 2015. I have many things to ask about the Library Week because there were different topics discussed during the week. So today we are going to Xhilan, and tomorrow is the end of the Library Week in Kosovo. Do të riktheheni përsëri vitin që vjen? Will you come back to Kosovo again? I would love to. I'm already missing it. So. Do të kthej. Më vjen shumë mirë për këtë. Besoj që i keni dhuruar edhe bibliotekave tona diçka nga
koleksioni juaj i gjerë, i pasur që keni atje në Kaliforni? I believe that you have donated something to the libraries here in Kosovo from your rich collection in Claremont colleges. What have you given to the... Oh, I donated to the National Library a printed catalog of the medieval manuscripts and Renaissance manuscripts that we have in my special collections. So it lists all of them, it describes them at the page level, and then also has reproductions of some of them. Pra bibliotekës kombëtare kemi dhëruar një katalog të materialeve me titujt identifikuar që i kanë në koleksionet tyre, sa i përket mesjetës të Renesancës. Përshkruan pak materialin prej faqes titulare të materialit edhe pak përmbajtje lidhur me atë material. Aq shumë kam dëshirë ta vizitoj kolegjin tuaj dhe koleksionin tuaj atje. Nuk e keni fare iden, por shpresoj që një ditë do të vi ajo ditë e bukur edhe e bekuar që të jemi atje për të parë dhe për të marrë eksperienca tuaja, punën tuaj të përditshme për ta praktikuar tek ne. She would like to visit Claremont colleges, but she hopes that some days she will be over there and to bring, and others to bring also the experience and practice from there to here in Kosovo. You'd be most welcome. Jeni mirë se ardhur. Faleminderit shumë, është koha për edicionin e dytë të lajmeve. Unë ju falenderoj shumë për kohën që keni ndarë për televizikuesit tanë. Kalofshi bukur. Thank you for coming and for sharing your time with our viewers, and have a good time. Thank you, and thank you for your advocacy on behalf of Kosovo libraries. Thank you. Faleminderit edhe faleminderit edhe që avokoni edhe për bibliotekat në Kosovë. Shumë faleminderit. Nderuar televizikues, ne folëm për javën e bibliotekës dhe aktivitetet që po zhvillohen. Tutje sjellim edicionin e dytë të lajmeve, rikthehemi me të tjera materiale. Ju vazhdoni të na ndiqni, qëndroni aty.